Janë të shumta dhe të për të fshehta lidhjet e politikanëve shqiptar me botën e jashtme, kushtëzuar nga financimet në shuma të mëdha dhe gjatësi e tyre në koltuk të politikës, sepse pushteti u krijon privilegje pa fund, si kurse e shikoni edhe vetë. E di që keni dëgjuar për George Soros dhe lidhjet e ti me politikanë të lartë të vendeve evropiane. Ai ishtë një filantrop i cili ka zgjedhur të investoj për një shoqëri të hapur në Shtetet e Bashkuara dhe mjaft vendet botës edhe të mbështes karierën e ti rrëth kësa ideje. Kjo është ajo çfarë ka deklaruar, do me thënana e dukshme e problemit. A i krijoi në Amerikë në fund të viteve 60 fondin Quant, një prej fondeve më të suksesshme të investimeve me risk. Miliarderi në fund të viteve 80 çeli zyrat fondacionit në disa vendet e Evropës lindore dhe pas rënjes sistemit komunist edhe në Shqipëri. Po çfarë bëri konkretisht në vendin tonë? Është me interes të sjellë mendimin e studiuesve të zhvillimeve politike gjatë dekadave të fundit në vendin tonë. Sipas tyre, kryeministri në aktual duke qartë që gëzon pëlqimin maksimal të George Soros. Në shtator të vitit 2013, Edi Rama ishte i ftuar special në dasmën e George Sorosit. Gazeta britanike Telegraph, në artikullin e saj për miliarderin që martohej për herë të tretë, përmend në mënyrë të veçantë kryeministri Rama, si i ftuar i veçantë mes 500 tjerëve në këtë dasmë. Pas vitit 2005, kur Rama erdhi në kryet Partisë Socialiste, pati prurjet politikanë dhe të lidhur ngushtë në të kaluarën me fondacionin Soros. Ata janë të shumë, por unë do përmend disa prej tyre. Ndër të parët në listë, pas Edi Ramës së Shterion Veliaj, ai ishte politikani që filloi jetën publike si lider i një organizate të financuar nga Soros. Më pas me hyrjen në politik, ai e gjeti veten në krah të kryeministrit Rama shumë shpejt. Sot Velia shihet si një figurë që kërkon të mbivendosë mbi Edi Ramën. Megjithatë kjo mbetet për të parë. Por ka edhe figura tjera në Partinë Socialiste me lidhje direkte me Soros, edhe këta janë Arbian Mazniku, antari Lëvizjes Mjaft dhe ish drejtori Institutit Agenda, Eglantina Gjermeni, ish antare bordi e Fondacionit Soros, Alianca Gjinore për Zhvillim, Milva Ekonomi, ish antare e bordit Soros dhe drejtuese e Fondacionit Besa, Mirela Kumbaro, drejtore programi e Fondacionit Soros, Elisa Spiropali, antare Lëvizjes Mjaft, Ditmir Bushati, Lëvizje Europiane në Shqipëri, Valentina Leskaj, ish antare bordit e Fondacioni Soros, Besa Shahini, Nisma për Stabilitet Europian, Gent Sakaj, Fondacioni Shoqëri e Hapur për Kosovën. Ta janë vetëm disa nga emrat e njerëzve të Partisë Socialiste që në të kaluarën kanë patur lidhje me Fondacioni Soros. Kjo lidhje drejt për drejta, apo edhe me përfitime fondesh nga projekte ndryshme. Dhe po të shikoni karierën politike të emrave të sipër përmendur, do bindeni për mbështetjen dhe burimin e fuqisë së tyre. Gjithsesi, aktivitetet e Fondacionit Soros në Shqipëri në këto vite kanë qenë vërtet shumta dhe konkretisht 9200 grante të dhëna në 28 vitet e fundit. Në këtë mënyrë, vështirë se gjendo një forcë politike në Shqipëri që nuk ka krijuar në një moment lidhje me Fondacionin Soros, edhe kundërshtarët më të zjarrt të këtij fondacioni. Dikur kanë punuar për të dhe janë paguar prej ti, një prej tyre është avokati Altin Koçaj. Nësur nga këto fakte, shumë njerëz shkojnë në ekstrem, duke aluduar për teori konspirative, duke parë pas çdo emri një demon që i shërben Sorosit dhe dëmton shoqërinë. Ne nuk mund të themi se ai është armiku i demokracisë në Shqipëri, por mund të dyshojmë se me instrumentet që kanë ndërtuar këtu, manipulon që drejtimi vendit të bëhet nga njerëz të cilët nuk janë përfaqësues të interesave të votuesve. Kështu shprehet akademiku për Parim Kabo, mendimin e cilit dhe disa analistëve i ka publikuar Top Story. E vërteta është tentativa për të bërë fajtor Sorosin për çdo gjë, është justifikimi pamjaftueshmërisë për të denoncuar përgjegjësit e vërtet. Të gjitha vendimet janë marrë nga shqiptarët. Sorosi nuk e ka pushtuar Shqipërinë, as nuk i ka vënë pushkën te koka dikujt. Një tjetër qasje interesante na sill zëri Amerikës. Sipas publikimit bërë, mësojmë se përveç investimeve të shumta në vendet ish komuniste, debati është përqendruar në ndikimin e tij politik në këto vende. Në Shqipëri ky debat kulmoi gjatë hartimit dhe miratimit të reformës në drejtësi vitin e parë. Sipas Andi Dobrushit, drejtor ekzekutiv i Fondacionit Soros, le të më thotë mua çdo njeri, çfarë do Fondacioni Soros të hartojë strategjinë e reformës në drejtësi?
Ne nuk kemi afruar asnjë paketë për Komisionin e Venecias, apo për çdo institucion tjetër. Ne kemi asistuar financiarisht Parlamentin e Shqipërisë në punën që kanë kryer 60 ekspertët e emëruar prej tij. Ne kemi investuar 600.000 dollarë për Parlamentin Shqiptar praktikisht. Këtu fillon dhe mbaron mbështetja e Fondacionit Soros për reformën drejtësi. Por debati mbi veprimtarinë e Fondacionit Soros në vendin ton është më i hershëm se reforma në drejtësi. Ish presidenti Berisha, për kundrejt rezervave të forta dhe incidentit me dy punojisë të Fondacionit Soros, që u shpallën në grata prej ti, me argumentin se ishin kapur nga shërbimet sekrete shqiptare, duke i dhënë informacione shërbimeve serbe, e vlerëson kontributin e Sorosit në fillim të viteve 90. Si pas Berishës, kjo nuk ndërpreu marrëdhëniet midis vendit tonë dhe George Soros. Investimi i tij në Shqipëri për ngritjen dhe mbështetjen e shoqërisë civile ishte shumë i mirë pritur nga unë. Unë isha president i një vendi në atë periudhë treti më i varfër në botë. Njerëzit nuk kishin asnjë mundësi të udhtonin, nuk kishin mundësi të siguronin zyra, edhe e vërteta është se në këtë drejtim Fondacioni Soros mendoi se ishte burimi kryesor i financimit dhe krimit të këtyre organizatave. Pas 4-5 vitesh konstatova se ky ishte një investim pothuajse tërësisht i njanshëm. Edhe George Soros ngriti një rrjet shoqatash, të cilat në 80-90% tyre ishin leva të ish partisë komuniste, të partisë socialiste që ndroi emrin. Ishte një dëmtim palçor i rolit dhe misionit të shoqërisë civile. Edi Rama vetë ka qenë kryesor në Fondacionin Soros, Linda Rama vetë ka qenë drejtuese e Fondacionit Soros, Erion Velia gjithashtu. Në një aspekt, me parat e ti është mbjellë fare e korupcionit e pa imaginueshme, qëtu shprehet Berisha. Mirë po, ndryshe mendojnë të tjerë politikanë, sepse George Soros është njeri politikave progresiste dhe liberale dhe njëkohësisht nga kontribuesit në vendet postkomuniste. Kështu që dihet që është një antikomunist, nuk mund tjetë njeri që investon të kemajta. Dërsa protagonistët të shoqërisë civile veçojnë merit në George Sorosit në lëvrimin e 130 milion dolarëve në arsim, mjekësi, në ndim të komunitetit rom dhe egjiptian, në ndim të familjarëve të viktimave të tragjedisë Gërdecit, duke i dhënë mbështetje ligjore, si dhe mjaft projekte tjera. Gjithashtu nuk duhet harrojmë se në kohën kur Berisha ishte president, ky njeri financon të ndërtimin e mbi 200 shkollave. Kështu që nuk mund të mohohen investimet që Soros ka bërë, pavarësisht se cila parti ka qenë pushtet. Ndoshta problemi që ka lindur në Shqipëri me Soros lidhet kryesisht me programin politik, pra të trajnimit leadershipit dhe të forcimit kapaciteteve të partive politike. Komponenti politik është edhe fusha gri e gjithë debatit ndaj figurës Sorosit. Kundërshtarët e tij në Shqipëri shohin tek ai një mbështetës dhe financues të fuqishëm të smajtës dhe eksponentëve të saj. Do me thënë, kemi një çekuilibrim të balancës politike në raport me Fondacionin Soros. Kemi një raport 8-2, pra kemi një favorizim të partive politike me bindjet majta edhe lënje mjane partive djapta. Faleminderit.